Dini, shumë këmë e mirë gjermonisë, që dhe ditë këna furë me tonë, që ta është ma që një mesaj, na dy mosim shumë, ki kujdes, ta është e tu tje jemë armeq. Ti kujdesu, se mi ho për mu, më të më këshim rrë dhe i tashtë. Vesh me të silën ata katunit, se kemi ja u kalëzu që e finë edhe aty një. Qysh bre bacë, me vro njerën, qysh? Ale me stoja detet e vjetra. Se më thire bashkë në park din, dhe po me dojtë baba jashtë të borri, film shë. Po të atëshef me uknosh me do kujtime, so. Bëdë mo, që leguin? Hema gjësh, edhe ashtu nuk jam të dalu prej kuës t'ju. Do më mbo më mvorë për teje. Për një nga të rest, ta kanë vro baba. E ti? Që kem drejt mu hakmir, nuk dojnë me bo një vrasi. Ko është ajdojnë? Mo bo, po shkryte për rotë, mo që se vronë, gjësh. Mo së nani. Gjësh.